Kryeministri Kristian Mickoski sot në konferencën për shtyp në qeveri, në të cilën dha llogari për 100 ditë nga puna e bërë në pushtetin e ri ekzekutiv, u përqendrua edhe në ndarjen e Shqipërisë nga vendi në procesin eurointegrues. Duke përmendur se rreth kësaj çështje dy pozicione të rëndësishme janë se qeveria kur nuk do të heqë dorë nga antarësimi plot fuqishëm në Bashkimin Evropian, por dhe asnjëherë nuk do të bëj asgjë që është në kundërshtim me interesat nacionale dhe përcaktimet strategjike të qytetarëve. Në fjalimin e tij në pjesën e vërejtjeve të cilat janë drejtuar drejt qeverisë në këto 100 ditë, duke folur për ndarjen e Pakos, Shkup Tiranë dhe caktim i fillimit të bisedimeve me Shqipërinë më 15 tetor, ndërsa vendi ende mbetet në korridoret e BE-s për shkak të mos miratimit të ndryshimeve kushtetuese, Mickoski theksoi se qeveria nuk do të bëj asnjëherë asnjë lëshim, e cila do të thotë nënçmim shtesë dhe turp për qytetarët e Maqedonisë së Veriut. E siguroj opinionin e Republikës së Maqedonisë së Veriut për dy gjëra. Së pari duhet të besojnë se kjo qeveri nuk do të bëjë asgjë në kundërshtim me interesat e qytetarëve, me interesat kombëtare dhe drejtimet strategjike të qytetarëve. Kur nuk do të bëjë një lëshim të vetëm që do të thotë poshtrim dhe turp shtesë për qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, pavarësisht nëse janë maqedonas, shqiptar, turq, serb, vlerë, rom, bosnjak apo të tjerë. Ju jeni ata të cilëve u kemi bërë gjithçka që prezantojmë sot. Interesi juaj është urdhëri ynë dhe ne do të funksionojmë si shërbëtorët tuaj. Gjëja e dytë, mesazhi im i dytë është se si qeveri nuk do të devijojmë kurrë nga qëllimi ynë i dytë strategjik, që është antarësimi i plot në Bashkimin Evropian dhe nëse është e nevojshme, do të flasim me këdo dhe nëse është e nevojshme do të flasim aq sa duhet për të arritur një marrëveshje dhe kompromis i cili është i denjë, i cili përsëri nuk do t'i lëndojë ndjenjat e popullit maqedonas, por edhe të tjerëve që jetojnë së bashku me të tha Mickoski. A i konsideron se dy qëllimet strategjike mund të realizohen dhe se nuk janë në konflikt njëra me tjetrën. Për atë çka konkretisht do të ndërmarë për vazhdimin e rrugës e eurointegrimeve, me përgjigje të fokusit mbetet në BE, në punën në vend, në reformat e brendshme, po pa nënçmime shtese dhe lëshime, shtoi se vendi ka shumë miq në familjen europiane. Do duhet të mësoheni me politikat e Republikës së Maqedonisë së Veriut që nuk gjunjëzohen, nuk përkulin kurizin dhe duke grabitur popullin e tyre nuk nënshkruajnë kontrata në dëm të popullit dhe qytetarëve të tyre. Duhet të mësoheni me politikanët që kujdesen për qytetarët e tyre, që punojnë për qytetarët e tyre me ndershmëri dhe përgjegjësi, pa i poshtëruar apo grabitur. Dhe fokusi kësaj qeverie, siç thash, mbetet tek Bashkimi Evropian dhe përmbushja e qëllimit tonë të dytë strategjik, që është antarësimi i plot në Bashkimin Evropian. Nuk jemi vetëm, kemi shumë miq që janë pjesë e familjes evropiane. Ne vazhdojmë të ndërtojmë miqësi që janë pjesë e familjes evropiane. Nëse mendoni se duhet t'u lëmojmë këpucët disa politikanëve dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, dhe se kjo është mënyra dhe rruga e duhur, më vjen keq që nuk jam një bashkëbisedues i mirë. Për mua mund të diskutohet vetëm në bazë të argumenteve, tha Mickoski.